Partia Demokratike shpalli fillimisht të dielën e 6 tetorit për të praktikuar mosbindjen civile, pra bllokim rrugësh, protesta para kryeministrisë, parlamentit e të tjerë. 6 tetori është ditë e diel kur njerëzit, pra mbështetësit e opozitës janë pushim. Mund të mos ketë njerëz në zyrat e qeverisë dhe e parlamentit, por bllokimi i rrugëve mund të funksiononte, pasi e diela është dita kur lëvizin kryesisht banorët e Tiranës për në periferi. Mund të bllokojë trafiku për treguar se opozita në mënyrë simbolike ka nisur mosbindjen civile. Ndërkaq nuk janë paralizuar shërbimet bazë si shkollat, dalja e njerëzve në punë të tjerë. Megjithatë, në mënyrë të papritur, PD ndryshoi datën dhe vendosi që protestën ta kryej të hënën më 7 tetor, por nuk u dha asnjë shpjegim për këtë ndryshim të papritur. Po pse 7 tetor? Çfarë simbolizon kjo datë? Përveç logjikës si dita më e ngarkuar e javës, ku një bllokim rrugësh mund të shkaktojë një kaos të vërtet, apo edhe lidhjes me një vjetorin e masakrës Hamasit në Izrael, të hënën më 7 tetor pritet që në Tiranë të vi për një vizitë zyrtare presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan. Një vizite e pa paralajmëruar nga ana e qeverisë apo e propagandës Ankaras në Tiranë, duket se kemi të bëjmë me një vizitë flash, ku Erdogan do të përdorë Tiranën për dhënë një mesazh të qartë anti-izraelit, pikërisht në ditën e tyre të zisë, për të përkujtuar masakrën e Hamas ku u vran mizorisht 1400 persona dhe u morën peng mbi 300 të tjerë. Erdogan ka zgjedhur Shqipërinë e dostit të tij Edi Rama, i cili u dekorua nga izraelitët së fundmi në New York për treguar se ai është kundërshtar i Izraelit dhe bën këtë në një vend aleat të tij. Një zgjidhje protokollare e çorientuar, tipike siç i bën Edi Rama, që mund të hap polemika e mund të shkaktojë telashe për Tiranën, sidomos nga aleatët. Po ç'lidhje ka Berisha në këtë mes? A do të tregojë një kundërshtim edhe për politikat e Erdogan së bashku me Ramën, për t'i treguar perëndimit se opozita është aleatja e natyrshme e saj? Apo ka marrë sinjale nga sultani se mund të protestojë ashpër për t'i treguar amerikanëve se në oborrin e saj, aleat, gjërat nuk janë të stabilizuara? E gjitha kjo do të marrë përgjigje nga zhvillimi konkret i ngjarjeve, por nëse protesta do të zhvillohen më 6 tetor të dielën, apo të martën më 8 tetor, asnjëra nga këto hipoteza e dyshime nuk do të ekzistonin, por do të zhvillohej vetëm protesta.